Qyteti Shëngjinit, por edhe disa zonat të tjera në Lezhë, kanë qëndruar pa energji elektrike më shumë se 24 orë. Reshqjet e një natë më parë, por edhe rrjeti amortizuar, lanë errësirë qindra banorë. Banorët e Shëngjinit kërkojnë që të vihet dorë dhe të investohet në rrjetin e amortizuar, pasi sa herë që ka reshqje shiu, ka dhe ndërprerje të energjisë elektrike. Ka nevojë për shërbime më të kontrolluara dhe me cilësi më të kapur në dorë, se turistët pak a shumë kushtëzohen nga një ndryshim që do të jetë 24 orësh. Gjithashtu nëse vendi i vogël, por ose nevojë e fëmijëve tan për të kanë lëvizje dhe në kontakt vazhdueshëm me librin ose me shlodhin e organizuar për të patur një pozicion ose një struktur mendor më të këndshëm, ose për të patur një rendiment mendor të qëndrueshëm, me pak ne na prishet puna. Jugorofikë ndrita që pastaj shpunon në televizionin, ulet informacionin, nuk mund të them se ka një shpejtësi dhe një si thoshni, një gatishmëri të qëndrueshme aty sinqerisht ku kërkon ky qytet i ri. Na kemi arë bashkëman ko kura kur janë fikë dritë, se më ramë na janë fikë ose në arë alë. Problema është i sekund, jo, më rëzu, se tanë, se në kida dhe për gëri fera, plajë të shumë si më rëzu, dhe janë shkajtë tanë. Disa gjana janë ba, a kuptan ajo. Por që ka janë ba, si me thënë 30%, po janë 70% pa u ba, pa u riparu, pa rëzu. Dhe si, mirë është që të bëhen, a kuptonë. Punon një sete OSHE-s kanë qëndruar në teren prej shumë orësh për të bërë të mundur evidentimin e defektit. Qyteti Lezhës dhe zonat rreth saj përballen shumë shpesh me ndërprerjen e energjisë elektrike, edhe pse është premtuar për ndërhyrje në rrjetin elektrik. Këto investime duken shumë larg.